Rusia do të nisë të zbatojë një mobilizim të pjesëshëm ushtarak për të mbështetur luftën në Ukrainë. Ishte kjo deklarata e presidentit Vladimir Putin në një fjalim drejtuar kombit në orët e para të mëngjesit, duke zbuluar një pjesë të planit se si do të vijë lufta. Mobilizimi i cili hyn në fuqi më një herë do të prek rezervat e ushtrisë dhe ata që kanë shërbyer më parë në forcat armatosura të Rusisë. Rusia besohet se ka deri në 2 milion rezervistë, por vetëm një pjesë e tyre marrin rregullisht në trajnime. Megjithatë, dekreti pjesëshëm i mobilizimit mund të bëjë që rreth 300.000 ishnjësi aktive të thirrën në veprim kundër Ukrainës. Mobilizimin Putin e justifikoi se duhet mbrojtur territori dhe suvereniteti. Po flasim për mobilizim të pjesëshëm, do me thënë vetëm qytetarët që janë aktualisht në rezervë do t'i nënshtrohen në rekrutimit dhe mbi të gjitha ata që kanë shërbyer në forcat armatosura dhe kanë një specialitet të caktuar ushtarak dhe përvojë përkatëse. Në deklaratën e tij Putin ka akuzuar Kievin se po tërhiqej nga bisedimet e paqes, duke vepruar me urdhër të drejtpërdrejt nga aleatët perëndimor. Në vend të negociatave, qeveria ukrainase ka forcuar ushtrinë e saj me trupa të trajnuara nga NATO, shumë prej të cilëve janë ekstremist neonazist, u shpreh Putin. Presidenti rus akuzoi perëndimin për përfshirje në shantazh bërthamor kundër Rusisë. Ai paralajmëroi se ka mjaftueshëm armë për të kundërpërgjigjur. Atyre që i lejojnë vetes deklarata të tilla në lidhje me Rusinë, dua t'ju kujtoj se edhe vendi ynë ka mjete të ndryshme shkatërrimi dhe për komponente të veçantë dhe më moderne se ato të vendeve të NATO-s dhe kur kërcenohet integriteti territorial i vendit ton, mbrojmë Rusin dhe popullin ton, ne me siguri do të përdorim të gjitha mjetet që kemi në dispozicion, ky nuk është bluff. Fjalimi Putin drejtuar kombit vjen një ditë pas rajonet të kontrolluara nga Rusia në Ukrainën lindore dhe jugore, njoftuan planet për të zhvilluar referendume për të bërë pjesë integrale e Rusisë. Përpjekjet e mbështetura nga Kremlini për të marrë katër rajone mund të krijojnë terrenin që Moska të përshkallëzojë luftën. Shefi i Kremlinit theksoi se do të mbështesë referendumet dhe popullin e këtyre rajoneve.